Alvisa dhe bashkimi më në fund të të dalin të dy nga programi Çift. Ka shumë nga ato persona që realisht kanë besuar në dashurinë e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kanë shpresuar që ata të dy të ishin bashkë dhe sigurisht kanë dashur që ky moment të jetë sa më i afërt dhe në mënyrë që të gjithë të kenë mundësi ta shohin dhe ta shijojnë këtë gjë. Por ka edhe nga ato skeptik të cilët nuk besojnë tek formati i dashurisë, nuk besojnë tek konkurentët, në këtë fjalë tek Alvisa dhe bashkimi, nuk besojnë në vërtetësinë e dashurisë së tyre. Dhe gjithashtu, këta personazhe nuk besojnë se si mund të jetë fundi i marrëdhënies së tyre. Bëhet fjalë për komentatorin Andrea. Ai në rrjetet sociale komenton çfarë do lloj situate që sipas mendimit të tij nuk është e drejtë. Dhe në këtë rast, ai ka ironizuar çiftin Alvisa Bashkim. Iku në Amerikë sonte kjo, ka thënë ai me të sheshura. Ndërkohë, çifti ditën e sotme e kanë daljen e fundit në televizion të dy së bashku.